Olha, cu doi chimne. Dede. Te dede? Ce e tu te? Lola. Mami, ti li asti? No. No? Mami. Încă mi-e John, mami? Aha. Ok. Hola, I love you. I love you. Te doa shum. Doa shum. Përshëndetje, unë jam Gena dhe sot do të kemi një vlog të ri. Ne do ikim në Darzens, në plazh, po na ka thënë dikush rrugën mbrapa. Ne nuk dalim dot. I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you tell me. Bonbon? Bring me to the light. It's like a cigarette. And I'm burning at your lips. That's so innocent. Can you kick it up? And now I want to show you. Ju tregova kur mbylla vlogun që më dukej sikur Adrola do sa murej pak. Edhe po, ashtu ndodhi. Mbylla vlogun, në do më thëmë vlogun për para këti, kemi ndë njërë pak. Pastaj filloj e vasha vash tip të temperatura, deri sa shkoj 38.7. Filluam të tentonim të jepnim ilaçin dhe për çudi ju mbush mendja e piu. Era temperatura dhe gjithë natën nuk pati më fare temperaturë. Të nesërmen kur u zgjua, filloi pakës temperatura, sepse Adrola kur është në gjumë e kalon pothuajse gjithmonë temperaturën, domethënë i ulet kur flet gjumë. Edhe po pothuajse dje u zgjua me pakës temperaturë, nesër deri te 37.7.8. I kishim braktuar që do shkonin te deti edhe direkt sa u zgjua do ikim te deti. Morëm lotrat dhe ikëm. Nuk ishte shumë ftohtë, të them të drejtën, ishte pakës freskët, prindë një herë lehtë, po jo që të ishte ftohtë. E se ndenjën pak aty, mja gjysëm morën do është ta ose një orë. U këthujem, shkuam tek mami Endrit, aty u morën me makinën, duke e larë, pas taj madrollën që ishte pakët pa qef. Kemi ndenjër pak atje dhe u këthujem në shtëpi. Ashtu me grindje e kaluam edhe në shtëpi. Gjithë natën ka pasur temperaturë, po shumë pak. Aty tek 37 pik pak, jo shumë. Sot në mëngjes, sepse gjithë natën jam çuar me alarm çdo një orë, nuk ka pasur. Sot në mëngjes i kishte shkuar 38.9. Tentova t'i jepja ilaçin, jo, ishte pamundur. E pamundur. Edhe thashë do e çoj tek urgjenca në qoftë i ngrihet më shumë. Endri është në punë, e thashë do marr një taksi dhe do e çoj. Kam pritur pak. Një gjysëm ore, jam ata prapë dhe i ullë. Tani ka një 2 orë që po fle, edhe nuk po e zgjoj, të flej sa të doj. Sa po jam ata, e kishte 37.4, do me thënë nuk është fare temperaturë. Lodhja i me duket që nga flokët pa kreur edhe deri tek pa gjumësia. Po, që rëndësi ka këto. Si ka që Adrol ka të bëhet mirë, edhe mos ta kaloj me këtë gripi, nuk di qa gripi është. E treta herë që na përsëritet. Ne është e sigurt që sa po ta lea dronën do m'kapë mua. Bye bye Ola. Mua. Bye. Ndoli Endri me Adrolën tani. Thank you.
edhe unë përfitova lava pak këtë dyshekun me këtë që morëm tek dyqani me 1 euro në Prizren. E provuam dietë makina dhe se dilja ti lau, kështu që sot tash unë ma merr pak endrit nga makina se dua të provoj të laj dyshekun. Edhe ju besohet që e ka zbardhur pak, do me thënë, është i zi, por që e ka ndihmuar të marri pak bardhësi. Ato njollat e mdha që ka bërë adrola normal që nuk i lan, po ama për aromën e ka 10 nga 10 mba një aromë që t'ju them. Pastaj për lekët që ka kushtuar, prap edhe për punën që bën është 10 nga 10, eh? Përfitova bëra edhe disa punë të tjera, kam akoma, se e dini ju që punët në shtëpi s'marrojnë kur. Po çfarë doja të bëja tani, doja të ndryshoja pak këto. Kam një flutur që më ka dërguar një website për bashkëpunim edhe doja ta vendos këtu. Do e marr e do i heq këto të vendos atë që dha drola të ketë pak më shumë kështu. Pak më shumë kuriozitet për t'i parë. Do e gjej ku e kam. I gjeta. Kam fjalën për këtë. Kam edhe një si dritë, po, besoj sa drolla do t'a syjate, po e bërë. Se di. Te heqim këto tani. Këto roba që shiko në këtu i kam për t'i shtruar këtu dhe krevati, po presi të thaj pak se kjo krijon pak lagështi, më pas do shtroj këto. Ja, si duket, mua tani për momenti po më duket pak bosh, se isha mësuar ma të treja, por që është bukur, është edhe me dritë. Besu që adrolës do t'i përqin shumë. Ola, qa bleve ti dashuri? Plastelina. Plastelina? O, lesh! O, blu! O, blu! Deri tani gjendja është mirë nga gripi, adrola nuk ka vë temperaturë dhe besoj se ka që kishtë. Me thënë sot është dita e tretë, deri në tretë e kapi temperaturë. Dhe një skam, po los, po kërcem, po ha, po shikon, gjitha për juve. Kështu që ka vetëm shumë pak kohë, por që më duke si ku nuk është të nevëshme që ta qoj për vizitë, se fundja do japim dhe një ilaqë. Nuk duha të ndjesh me ilaqë kotë, ku mund ta kaloj vetë. Sepse e shikoj që nuk është e rëndë. Në qëfë se nesër pastaj do ketë kollë më shumë ose më këdi, do e shikoj të ashtë t'lesh me për t'ashtë. Tetrurin është një ide që të të mbajtën e televizorit, t'a bëjmë të bardhë. Kam parë edhe një raft edhe dua që t'a blejmë, t'a vendosim aty edhe pse se do duket shumë bukur. Duke qenë se kjo ka pak model si të vjetër kështu edhe unë dua ta bëj pak më modern. Dhe të themi. I thash Endrit të shkoj ta blej edhe të bëj Sprite për ta ngjyrosur atë. Shikojmë si të dalë. Do xhus? Mami. Patate me kos. Është e mirë, Ola? Po bëhemi gati, sepse dua të dalim pak. Duhet të... Mos i lyej atë, moja drola. Më thoni si t'ja bëj që ta mbaj shtëpinë pastër me këtë këtu. Mua. Nuk e qito me thënë bëj shtëpia një lëmsh i madh. Edhe nëse po thoja që duhet të dalim, sepse duhet të shkoj pa tjetër të Rosman, më duhet ndrithra për adrolën, kanë baruar, edhe nuk mund të ashtuim pa kosin ton me drithra. Që më duhet dal pa tjetër, flokot i kam mos më keqë, duhet i laj, po ju kam thënë që nuk lajmë dot me adrolën, kur e kam adrolën vetëm në shtëpi, se nuk e le dot
E bën prapsirën edhe thot edhe skanqe pastaj. Edhe po i lidha disi kështu, po më dalin këto fijet. Nesër. I bëra pak me gjel, nuk ka gjë do ta në gjithsesi. Duhet të dalim pa tjetër. Hajde ik, zbrit poshtë do ikim të zoka. Shpejt. Prapsira e vogël. Hello! Wow, sa super bukur! Wow, prit! Wow! Wow, një princesha drola! I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night. Something to hide. So open your mind up, let me inside, and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem? I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping. Po kthyem, unë me këto flokët si buf, po tani s'kemi qa të bëjmë. Mami! O drit! Lule! Okej, mora këto lulet. Pastaj, ishim edhe të rosma, si që më thash që... Apo jo, se më në t'ju thash apo jo. Dueshim këto dritra të adrolës, po ju thash. Marë gjithmonë këto. Ja ka marë që ku fillova ushqimin. Këto. Edhe mori adrola një këshu nga këto Smarties 2600 lek. Këto 2800. Dhe me thënë me këto shkon sa të duash. Kurse ato 2600. Ja, rezik i ka maruar tani. Po ishte goxha e madhe. Ti ka marrë një këshu me lek për adrole. Lekët edhe telefonin. Këte mora që të më rëndon të çantë. Më thot e ndri ti e qmendur, thot si ka mundësi që mirë gjera që të rëndojnë qanë. Po më tukëshe qanta shumë e letë edhe nuk e mbaja dot në kuris. Thash sa të marrë këtu i gjera ti ble, po fut telefonin që të më rëndoj pak. Unë nuk ju thash që ne jemi mirë. Adrola nuk ka më temperaturë. Kolla shumë pak për të mos thënë fare. Kështu që ja hodhëm, jemi mirë, si duket jemi bërë imune tani. Po nuk po smurem, Endri nuk po smurem, kështu që çdo gjë është siç duhet, në rregull. Unë nuk ju kam treguar këtë, e mori Endri dije pakon edhe harova t'ja tregoja në fakt. Bleva këtë llampën, si thon kësaj, abazhur për dritë natë. Unë e mora sepse dua që ta vendos tek rafti që do marim që s'ka ardhur akoma, si ku po vjen nga Amerika. Nëse do i shkruaj pastaj faqes ta pyes. Dua që ta vendos aty lart fare. Besoj që do duket shumë bukur sa ai rafti është i bardhë, edhe kjo ka pak të bardhë kështu, do i ka si dru. Por që besoj që do shkoj. Pastaj nëse nuk shkon dhe le këtu mbi këtë të dhomës të gjumë, duke qenë se ne nuk kemi komodina, nëse e keni vënë re, se kemi dhomën shumë të vogël edhe ka kaq shumë lëra brenda sa nuk nxinte për ato komodinat. Po nëse mund ta le këtu. Edhe dini sa mora këtë? Vetëm 5000 lekë vjetra. Kështu që për mua i ka valla të lekët edhe shumë bukur. Ja, edhe nëse e le këtu, prap duket shumë bukur. Edhe bashk me atë ambazhurin porositëm edhe këta tigana, do me thënë ishin 3, edhe një pak mi mase ky. Po, i kam skuqur adrolës tani. U po, a i që skuqa patatet që pare keni parë. Morëm dhe këto. Janë të hollë, duken të mirë, do me thënë që nuk një gjitin,
Edhe do provojmë të bëjmë krepa, që ti provojmë në qëfë se në gjitin apo jo. Ja. Por ashtë lek, beso që ja vlejnë. Ashtë lek sa i morëm. Që që, mja. Postova këto foto të Adrolës edhe shikoj një qikë si ka dalë. Ka dalë si e madhe edhe besojnë ose jo nuk e mësova unë që t'i bëj këto pozat. Se di unë i thashti është qesh të bëj mami foto edhe vetëm kërë shikoj që po mërë të poza. Kjo, ka që vogël. Edhe me që rallafi, kjo është Instagrami im. Në që se doni të më ndihni. Sa po i ko Endri të marrë raftin tani, të marrë edhe Sprite për të lyer këtë të televizorit, do ju marrë dhe juve me vete normal, që t'ja u tregoj gjithë procesin, por kishim në mendje të bënim diçka tjetër me pjesën poshtë të krevatit. Ja, provuam të ishim të këtu të krevatit për ta vendosur aty, por na doli që kjo pjesa këtu lart lidheshte direkt me sirtarët edhe nuk ishte dras kështu sipër që të mund të mbante gjë domethënë sipër. Nëse e shpjegova siç duhet, se kam dha drolën në sfond që do Coca-Cola dhe më çmendi. Nuk e di sa e qartë isha në shpjegim, domethënë se u kanë shpjeguar atë punën e krevatit, por që besoj se thelbin e keni kuptuar. Tani të shikojmë si do dalë kjo. E nuk e di në shoftë se ajo do bëhet komplet e bardhë. Që di duket pak e vështirë, por që shpesoj që t'ja dalë. Edhe gjithashtu rafti tjet i masa për të mbajtur kompjuterin, disa libra të Adrolës edhe në një zbukurim të vogël. Nuk e di, unë kam besim që do dalë i bukur. Po, i shikojmë të tjera. I'm feeling it. My bones telling me it's alright. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning. Po shkon ora 12 edhe ka ditë lindje në Indri. Qëpar i thasht të më blinte një kek të vogël. Jo, jo, mos e prisht. Mora dhe këtë shiririn të që kështë këputur Adrola në mes, një gjitha pak kështu. Në edhe më të tani, edhe... Jo! Ok, mami. Edhe do ju urojmë... Happy birthday! Happy ditë lindje, po. Andesim! Happy birthday! Endri është në gjumë, pritë të zbres mami poshtë edhe ta marrë shtortën, ok? Hajde, pritë poshtë. Ok. Ok. Paj me kujtesa. Pritë ta fitë mami dritën, pritë. Shko të gjoje, papi. Papi! Kujtes. Papi! Happy birthday! Këndoja, babit, këndoja. Këndo... Happy birthday to you! Aha, pasta? Oh. Bravo! Bravo! Hola, ça po bie? Stupid games, the situation rotates. And they say communication, safe relations, okay. Medicated, how I'm patient with. Wow, sa shumë ola, një ola, dy ola. Po në tjetër funda. Wow, ola.
in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along. Sap u kthyen edhe 2-3 gojë paka shumë çfarë morëm, sepse ishim tek qendra tregtare City Park. Më duket se po, se unë nga Troja e shumë jam Tiranë. Shkuam sepse më kishte dalë në Instagram që Big Market aty kishte shumë ulje. Edhe si përfundim ishte thjesht marketing, megjithëse ishte edhe plot. Po nëse shkuam sepse si thash kisha parë uljet. Edhe me këtë rast morëm disa gjëra që na duri syri për momentin. Aty kishte edhe Waikiki Outlet. Kishte goxha ullje, por që duheshe të rije shumë, të kontrolloje e të tjera tjera, si përfundim nuk morëm mas gjë. Ato që më pëlqeri mua nuk ishte masa për adrolën. Nëse i lam dhe ikëm se dhe përna shkon të shumë bërë. Tek Big Market morëm këto, drita, kompleksa, por që ne nuk i hamë me qumë është e shtu. Ne thjesht marim këto kutinë dhe fillojmë me hamë kështu pa gjatë. Pas taj, aty ishte një sektor që ishin bërë me 1.000 lekë të gjitha, morëm këtë prerësen për pizza. Ne kemi një për që thamë për marim të mi që kjo është me madhe. Pas taj morëm këto letrat e lakura, nga 1.000 lekë këto. Morëm këto ketchupi, nuk e kemi provuar asë njerë këtë. Tam të provoj një mbasë është mirë. Morëm edhe dy kështu me tonu. Edhe këtu fatura. Pastaj shkuam edhe tek dyqani me 1500 lek, tek to Euroshop. Kisha parë njësa gjera në Instagram që në dyqan një gjeta, gjithë si mora dy gjera për raftin. Po duha dhe të regoj nesër që edhe ta dekorojmë raftin. Dhe me thënë të njës një vlog të rris, pëse këtë duha ta mbyllë të tani. Pas ta e shkuam edhe tek qëndra tjetër, Ring Center. Aty e shkuam vetëm tek lodrat, se adrolla normal, do në të losë të pak, të pa viteshe. Pas ta i kishte një dyqan me 1 euro dhe aty u futëm, morëm dhe aty disa gjëra që edhe ato dhe të rëgoj nesër. Pastaj po shkuam në dura, sa nga një dark, si për ditë lindje, edhe sta po hyrëm në shpi. Po unë thash të rëgoj ato që të bëj edhe mbyllje në vlogu tani, sepse dua që nesër ta postoj. Po bënd disa dite dhe shpesur që të ke dar pak i gjatë, ashtu si që keni qetë ju, sepse kote fundit po mundohem që t'i bëj të pak të mbi 24 minuta, sepse për mua në që se jam mbi 24 minuta, jam video gjata. Kështu që po, kemi ardhur në fund, unë shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer, si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe, edhe në bashkëdo që jemi si gjithmonë në video në radhës. Mua, ju puthu, ju përqafoj të gjithë, bye!